Të ndëruar shikues, përshëndetje dhe mirë se po e nisim Fajfin e sotëm. Pa dyshim do të jemi në këto minuta në vim për t'ju sjellë gjitha zhvillimet kryesore të ditës. Një debat për shamit dhe për një ndryshim të udhëzimit administrativ, sa duhet të lejohet apo jo bartja uniformave fetare në për shkollat kosovare. Sot për këtë ka folur dhe kryeministri Albin Kurti. Do të fokusohemi në dialog në një proces i cili pritet të nisë nga data 18 e një ftesë që bëri për Kurtin dhe Vučićin, shefin Natos Jens Stoltenberg. Nuk do të mungojnë as temat të tjera, andaj të mësojmë titujt kryesor. Pas debatit për shamit në shkolla është deklaruar kryeministri Albin Kurti, ai ka kërkuar që të mos ketë ndalesa në jetën publike, por thotë se pragu duhet të jetë nga mosha 16 vjeç. Shefi i NATO-s Jens Stoltenberg do t'i pres Kurtin dhe Vučićin një ditë para takimit në Bruksel. Kryeministri kosovari është përgjigjur akuzave të presidentit serb Aleksandar Vučić, thotë se kur ai flet për vrasje është duke folur për vete. Familja Astrid Deharit kanë kërkuar që të largojnë nga rasti Dehari prokurorin Afrim Shefkiu, pasi thonë se ai nuk ka komunikuar me të. Avokati familjes thotë se Dehari ka pasur plagë të ngjashme me të goditjes. Është shënuar dita ndërkombëtare të rinjve me moton "Kur bëhet mirë?" Në kryeqytet u organizuan disa aktivitete simbolike. Më shumë detaje se çfarë do të kemi aktualisht në 5, puna që po bëhet në deskun informacionit dhe për lajmet qendrore që do të jenë nga ora 19:30, kemi redaktorin përgjegjës Ridvan Hamza drejt për së drejti nga desku. Përshëndetje, Rik. Përshëndetje për gjithë shikuesit e Tugazhinit, përshëndetje edhe për ty Lirik. Pak a shumë i përmendës se cilat do të jenë disa prej ngjarjeve kryesore që i kemi trajtu gjatë ditës bashkë me ekipin e gazetarëve të RTV Dugaxhinit. Me theks fillimisht do të ndalisha tek 12 gushti, pra ka qenë dita ndërkombëtare e të rinjve, për cilën janë dediku disa aktivitete edhe në Kosovë. Në kryeqytet ka qenë një prej tyre më karakteristik, cilin e kemi trajtu bashkë në një kronik. Aty janë shfashur disa valigje, mantila të bardhë e gjëra të tjera personale. Në kujtim dhe për të shënuar kështu simbolikisht numrin e të rinjve që vazhdojnë të largohen nga Kosova, kryesisht për shkaqe ekonomike, por edhe për shkaqe të ndryshme. Përmendëm këtu edhe mantilat e bardhë, duke referuar atyre profesionistëve shëndetësorë që numri i cilëve vazhdon të jetë i lartë e që e marrin në rrugën e mërgimit për shkak të paknarësive që kanë këtu në vendin tonë me sistemin shëndetësor. Kjo pra ka qenë një prej ngjarjeve të cilën ne kemi trajtuar gjatë ditës bashkë me gazetarët tanë, por ka pasur edhe zhvillime të tjera të cilat e kemi trajtuar me theks tek ato që ka nisur që në mëngjes. Ka pasur një vizitë të kryeministrit Kurti bashkë me ministrin e financave, zotërie Kurant Muratin, që ka qëndruar në selin e doganave të Kosovës, ku kanë bashkë biseduar me drejtorin e këtij institucioni për të hyrat që ka pasur dogana gjatë kësaj periudhe të këtij viti. Sigurisht që ka pasur edhe interesim të gazetarëve për temat e tjera, e për cilat nuk ka hezituar të përgjigjet kryeministri Kurti. Një prej tyre me interes ka qenë ajo e takimit të radhës që do të mbahet më 18 gusht në Bruksel, ndërmjet tij dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Qëndrimin e tij tashmë e ka të qartë kryeministri Kurti, e ka përsëritur sërish për pritjet që ka nga dialogu dhe nga takimi, por gjithashtu ai ka komentuar edhe një prej temave më të diskutuara të ditëve të fundit, në mos javëve të fundit, ai për ndalesën për shamit në institucione shkollore, dhe aty ka përsëritur qëndrimin e tij se nuk duhet të ketë një ndalesë, por megjithatë Kurti ka thënë se duhet të ketë një prag moshe. E ka përmendur moshën 16 vjeçare si një prej mundësive se kur mund të aplikohet një bartja, pra bartja e shamis në për institucione shkollore. Kjo ka qenë edhe një tjetër temë cilën e kemi trajtuar dhe e kemi përfshirë dhe nismëtar të kësaj kampanje që është zhvilluar për disa dite, që në cak ka pasur Ministrinë e Arsimit, e cila pra në vitin 2014 kanë zirë këtë udhëzim administrativ, ndryshimi të cilit kërkohet. Gjithashtu ka pasur edhe një zhvillim tjetër që lidhe disi me lëvizjeve të vendosje, bëhet fjalë për një ish aktivist të kësaj lëvizje, të kësaj partije, pra për rasin Astrid Deharit. Baba dhe nëna e tij gjatë ditës kanë dalë një konferencë për media bashkë me avokatin e tyre,
në të cilën kanë kërkuar largimin e prokurorit të rastit, prokurorit Afrim Shefkiu nga prokuroria speciale, në arsyetimin se i njëjti në vazhdimësi nuk është duke komunikuar me ta. Kjo pra ka qenë kërkesa e tyre që ai të largohet nga ky rast, por gjithashtu avokati i familjes, zotri Tom Gashi, ka paraqitur edhe disa fakte të reja në të cilat pretendon se sipas mjekësisë ligjore ai mund të ketë qenë i goditur. Pra bëhet fjalë për rastin e Astrid Deharit, ka tashmë 6 vite që ende nuk dihet se si ka ndodhur, si ka ardhur deri tek vdekja e tij. Duhet të kthehemi edhe një herë shpejt tek çështja e dialogut, pasi ka pasur edhe një zhvillim të fundit. Pra është bërë ditur se do të ketë edhe një takim para atij të 18 gushtit të kryeministrit Albin Kurti dhe të presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg. Takimi duhet sqaruar se do të jetë i ndarë, pra fillimisht do të takohet kryeministri Kurti me zotin Stoltenberg e më pas zoti Vučić me zotin Stoltenberg. Pas dy takimeve janë paralajmëruar dhe edhe konferenca për media. Kryeministri Kurti ka folur edhe për këtë çështje dhe ka thënë se në ditët në vijim, pra do të ketë intensifikim të takimeve me faktorin ndërkombëtar, përfshirë edhe zyrtar nga Washingtoni, që sipas tij synimin e kanë që të çojnë drejt arritjes së marrëveshjes përfundimtare me Serbinë. Këto kanë qenë vetëm disa prej temave dhe çështjeve që i kemi trajtuar, por sigurisht ka edhe të tjera që do të mund t'i ndiqni sikur në Five, gjithashtu edhe në edicionin e lajmeve qendrore në 19:30. Lirik, kjo ka qenë nga desku dhe shihemi më vonë sigurisht. Faleminderit Rik për këtë përmbledhje rreth asaj pra se ku ishte fokusi i ditës së sotme në deskun informacionit në radio televizionin Tukagjini. Përmenda unë përmendje edhe Riku që është bërë pra një kërkesë vazhdueshme qytetarëve që të ndryshohet udhëzimi administrativ për shamit në shkolla, i cili udhëzim aktualisht pra nuk e lejon një grua apo një vajzë të jetë me shami dhe të mbajë mësim. Teksa për këtë sot është deklaruar kryeministri Albin Kurti duke thënë se nuk duhet të ketë ndalim të shamis dhe të elementeve tjera fetare në jetën publike të qytetarëve, e madje ai tha se duhet të jetë një prag se kur duhet të vendoset që sipas tij mund të jetë 16 vjeç. Këtë kronikë ka përgatitur kolegja Durantina Bylykbashi, ku përveç deklaratave që ka marrë të kryeministrit Albin Kurti, që sot pra, si që përmendi dhe Riki, pati një interesim të veçan për të pyetur të pari në qeverisë, se cili është qëndrimi i tij rreth kësaj buje që po qarkullon ditëve dhe javëve të fundit, pra ku po synohet dhe po kërkohet që të jetë një ndryshim i udhëzimit administrativ, i cili në një nga nenet e tij thotë se nuk duhet që të ketë uniformë forma apo veshje fetare gjatë objekteve apo në institucionet shkollore. Dhe të mësojmë më shumë detaje nga kronika Durantina Bylykbashit. Nisma në kundërshtim të një udhëzimi administrativ për mbulesat fetare në shkolla ka qenë ndër më të komentuara ditëve të fundit. Presioni publik kryesisht i drejtuar për Ministrinë e Arsimit, të cilës i kërkohej ndryshimi i tij, mbërritje edhe te kryeministri Albin Kurti, që u deklarua për këtë çështje. Ai tha se është pro lejimi të shamive në shkolla, qëndrim që tha se e ka pasur edhe më herët, por edhe përmendi që për këtë duhet të ketë një prag moshe. E qëndrimi është që nuk duhet të ketë ndalim të shamis dhe të elementeve të tjera fetare në jetën publike të qytetarëve, duhet të jenë të lirë, por gjithashtu kam thënë se mosha 16 vjeçare është pragu. Njëkohësisht, Kurti theksoi se është duke u punuar edhe në projekt ligjin për lirit fetare. E ai që nisi këtë iniciativ, e i drejtoi kërkesë Ministrisë së Arsimit, juristi Durim Berisha, e mirëpriti deklaratën e kryeministrit dhe po pret që kërkesa e tij të procedohet. Deklarata ti ishte e qartë, udhëzimi administrativ duhet të shfuqizohet për shkak se është në kundërshtim me rendin juridik. Prandaj presim që më të mos ketë pengesa të kësaj natyre përmes udhëzimeve administrative apo akteve tjera në ligjore.
Për çështjen e shamive në shkolla, tërthurazi është deklaruar edhe Ministria e Arsimit, të cilët kanë thënë se do të sigurohen që në vitin e ri shkollor, çdo fëmijë të jetë në bankat shkollore. Ashtu siç është e garantuar e drejta për shkollim në Konventën Evropiane të Drejtave të Njeriut, në Kushtetutën e Kosovës dhe në Ligjin për Arsimin Parauniversitar. Projekt ligji për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për lirin fetare në Kosovë është pjesë e programit legislativ të qeverisë për këtë vit, ndërsa si afat, për kohën kur duhet proceduar për në qeveri, e ko datën 30 shtator. A duhet apo nuk duhet ndryshohet udhëzimi administrativ për çështjen e veshjeve fetare? Do të flasim me profesorin e sociologjisë religionit Ismet Hasani, i cili po më pret në studion tjetër. Ndëruar shikues, tashmë jam zhvendosur në studion tjetër, apo mirë të themi në pjesën tjetër ku zakonisht i bëjmë edhe bisedat në kuadër të Fajfit, ashtu siç edhe paralajmërova dhe bëra një pyetje. A duhet ketë ndryshim të udhëzimit administrativ? Më mirë të na jap çasjen e ti, Ismail Hasani, profesor prej sociologjisë së religionit. Mirë se erdhe zotri Hasani. Mirë se u gjej. Mirë se jemi. Si e komentojnë ju gjithë këtë debat ditëve të fundit, javëve të fundit, po kërkohet që të ketë ndryshim të një udhëzimi administrativ, i cili aktualisht nuk lejon veshjet fetare në shkollat publike në vend? Debati nuk është i sotit. Ka qenë pa dyshim edhe më herët. Debati ka qenë më herët. Gjithë këtë hallakame ka përcjell një kakofoni e pa shpjegueshme, sepse në debat për ose kundër janë përfshirë njerëzit të cilët nuk kanë kompetencë profesionale për të folur për këtë problematik. Prandaj edhe është krijuar gjithë ky konfuzion. Udhëzimi administrativ i cili ndalonte përdorimin e shamis në shkollë, po ashtu në rrethana edhe në kontekste kërësisht ndryshë është bërë dhe asnjëherë nuk është rishikuar, nuk është menduar. Çfarë thonë, që është bërë? Normalisht që se cili nga subjektet politike pretendon që ti është elektoratin e vetë, normalisht që pjesa ma atraktive është rinia, sepse është votus potencial. Shkollarët e mesëm janë. Dhe ju thoni nëse votus, kanë bërë këtë udhëzim administrativ, e kanë njohur dikën nga votuesit? Sigurisht që po. Sigurisht që po. Siç po pretendohet edhe sot që të rishikohet udhëzimi administrativ, unë sot përcolla një deklarat, nëse është për t'i besuar, një portali të kryeministrit të Kosovës, i cili në një mënyrë ose tjetër justifikon. Kryeministri në fakt tha se nuk duhet ketë ndalim të shamisë dhe elementeve tjera fetare në jetën publike, por si pas ti mund tjetë një propozim që ndoshtëra pragu i moshës kur duhet vendoset në shkolla mund tjetë deri në 16 vjeç. Është një studim cilit po i referohen, Michael Boss është një një prej njësit të problematikës nacionalizmit ekstrem dhe të fundamentalizmit fetar në Universitetin Aarhus në Danimark. Libri Belonging Without Becoming është votuar në vitin 2005 dhe shpjegon në mënyrë të qartë. Çfarë shpjegon në pika të shkurtra? Para se gjithash shpjegon rrugët e depërtimit të ekstremit djathtë në Evropë, shpjegon depërtimin e kulturave të ndryshme të cilat importohen nga Orienti dhe përfundimisht vetë emërtimi i librit Belonging Without Becoming do të thotë që janit pa, do më thonë, prej vetë faktit që ti je musliman, ti je i krishter me origjin, me gjenez, automatikisht ti duhet ti takosh ati grupacionës e ti takosh ati mileu kulturor. Unë poshë edhe deklaratën që justifikon të edhe ndryshimin e
viteve të fitimit të drejtës për vot. Është përmendur, por më të flasim fillimisht për këtë çështje që çartësojmë sipas jush, zotëri Hasani, se ju përmendët që se çështja e udhëzimit administrativ si në të kaluar ndoshta kur është vendosur si tash ku mund të synohet ndoshta dhe ndryshimi i tij, po bëhet për një arsye, që ju i përmendët elektoratin, votat. Por në anën tjetër ne si shtet, Kosova njihet si një shtet laik i cili nuk jep kahje një feje apo përkatësie fetare të caktuar. Pse mendoni sipas jush që një udhëzim administrativ i cili ndodhet aktualisht në fuqi nuk është bërë pikërisht për këtë fakt që Kosova është shtet laik? Me këtë udhëzim administrativ ka pasur edhe shkelje drejtave të njerëzit. Çfarë mund të thotë? Ne njohim një situatë kur është pezulluar e drejta hymjes të një vajze çastis në shkollë që shkelje elementare drejtave të njerëzit. Sepse ai udhëzim i lejon që është në fuqi i lejon hyrjen me shami. Problemi që ndronë të ajo se a jemi ne si shoqëri që të bartim elementet radikalizmit islam në një shoqëri në të cilën. Më ndoni që kemi ne elementet radikalizmit islam? Unë të them, a jemi shoqëri? A nuk thash që jemi, por A i lejojmë vetit luksin që vajzat tona në nëpetkun e deklarimit formal të përkatësisë fetare përmes uniformës islame, sepse gjërat janë ngatëruara, këtu nuk flitet për shamin, po flitet për uniformën islame, dhe unë pësë, që do të ndodhë me djemët e të njëjtës gjenerat të cilët mund t'jenë kurreshtar për të lumtuar universin, mund t'jenë dhënë pas teknologjisë, mund t'kenë bindje të ndryshme, mund t'kenë pikpamje të ndryshme, ose ata që kanë bindje dhe janë të indoktrinuar me ekstremizëm islami cili është në si përfaqe në Kosovë, këte nuk mund të shëhim, edhe atë të islamit politik, si do duke në djemë tanë me mjekrë dhe me pantolat shkurt. Mendoj se Kosova nuk mund të shëndrohet asë në Kandahar, asë në Teheran, asë në vendet tjera, ku djemët dhe vajzat kanë duke krejtësisht tjetër. Mendoj, si duhet duken atë në aspektin fetar, ne jemi racë e bukur, ndoshta ndikime të religjionit ekstrem. Ne jemi racë e bukur siç jemi kështu. Ne nuk na duhet shpërfaqja e përkatësisë fetare përmes ekspozimit të elementeve të jashtme. Çfarë nuk kuptoj? Plus asaj, kjo zotri Hasani, Ju përmendni djem të cilët mund të jenë tri dhe mund të kenë mjekrat, kemi parë me veshje nga më të ndryshmet, pantullonat të cilat janë pak më të shkurtuara. Çfarë nuk kuptohet kjo në fenë islame? Unë mendoj se në fenë islame kjo nuk do thot asgjë. Kjo është diçka që është importuar përmes islamit politik, përmes sekteve të ndryshme fetare që veprojnë lindjen e mesme. E dyta, në vendet në të cilat, si, po marim rastin e Kosovës, ne në 55 i Kushtetutës Republikës Kosovës lejon predikimin e lirë të fesë. Lirin e plot të fesë. Kjo është ndaluar, madje Kosova njëhet si një vend që ka liri të fesë. Absolutisht, por në asnjë vend Kushtetutën e Republikës Kosovës nuk e gjenë dhe do të ishte që mendit thuhet se ekspozimi përmes dukje se jashtme ta tregon përkatësin e brendshme. Përkatësia brendshme fetare është diçka e brendshme. Nuk është që ajo krijohet përmes shpërfaqjes jashtme, përmes formave të ekspozimit të jashtëm, përmes veshjes e tjera. Një grua e mbuluar,
zotri Hasani, a mund tjetë pjesë e një sistemi arsimor, nëse mund flasim nga moshat të cilat janë më të reja. Ju besoj e njeni mjaft mirë dhe procesin që një grua vendos një shami ose fillon të mbulohet, i bie që ajo mund të mbulohet edhe në një moshë më të hershme, ndoshta nga shkolla fillore, shkolla e mesme. Sipas jush, a është e arsyeshme që një fëmijë në moshën 13-14 vjeç të ketë të jetë embuluar dhe të jetë në një sistem arsimor me të gjithë nxënësit e tjerë, pavarësisht përkatësive të tyre fetare apo etnike që kanë? Pikërisht këtu është patjetësia dhe këtu duhet shoqëria kosovare të ngre alarmin, sepse procesi i formimit, përkatësisht i krijimit të bindjes fetare, nuk është procesi për një hershëm, nuk është procesi cili mund të merret një vendim prej sot unë vazhdoj lutjet, vazhdoj të jem pjesëtar i përkatësisë konfesionale islame, dhe nga sot e tutje unë jam ndryshe nga të tjerët. Shto këtu edhe faktin se shoqëria kosovare është shoqëri edhe multietnike edhe multifetare. Tash, paramendo nxënësit e asaj moshe të ndjeshme, si që thatë, sepse është moshë te për ndjeshme për të imponuar veshën uniformën. Dhe pikrish për këtë përbohet edhe debati, zotri Hasani. Tani, imagino shoku nësë shoqen e saj pjesëtar i përkatësisë konfesionale të krishterë. Si do të ndjente të vetën, ai ose ajo e ullur ose i ullur në një bank me një vajzë e cila në atë moshë të ndjeshme, që nuk është akoma koshiente për vetë vetën, është nën përkujdesjen e prindit, të prindve ose të kujdestarit, si do të ndjente vetën tjetër që është ndryshe. Da, mund themi që duhet të ndryshohet udhëzimi administrativ, duke i marë gjitha këtë fakte. Absolutisht, udhëzimi administrativ është aty, pikrisht për faktin se Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë nuk ka arrit ta analizoj, të analizoj konsekuencat të cilat mund të prodhohen nga ky udhëzim administrativ i pa menduar mirë. Dhe kemi arë në situatë kur kemi, jo kemi qenë, por dikush nga menajmenti i një shkolle, nuk po përmend vendin dhe emrin, e përjashton në zënsën e të uniformën. Ka qenë një rast edhe në Gjakovë, kër ishte publikuar një fotografi që ndalohet hyrja. Pikrisht, në fakt, Resha ta identifikoj për arsye. Drejtë Resha në fjallë, ose menajmenti në fjallë asë i shkolle, ishte arsyetuar se është një udhëzim administrativ, dhe duhet ta respektojnë atë udhëzim administrativ. Ajo që ndronë, por unë pësë ku janë instancat intelektuale, ku është Akademia e Shkencave dhe Arteve të Kosovës. Çfarë mund të bëjnë ata në këtë drejtim? Normalisht që ata marrin një pagë shumë solide, dhe aty ka njerëz të dijes, njerëz shkencës, të cilët është dashtë të hynë në shtetulla leadershipit kosovar, ose leadershipi kosovar është dashtë të konsultoj këta njerëz, që t'jop të merë mendimin e tyre, që të mos bën edhe hapi i parë, edhe hapi i dytë, tash abrogimi i udhëzimit administrativ do të ketë pasoja, sepse jemi dëshmitar të depërtimit të radikalizmit islamik në Kosovë, si që jemi dëshmitar edhe të depërtimit ekstrem radikalist sërb i lidhën me qarqët e tashtu qujtër është qendrës humanitare, në Nishë është qendrë militare. Në më thonë, Kosova nuk është e pa ekspozuar nga islami politik, ose nga religionet tjera të cilat bashkërëndohen dhe bashkëveprojnë me
elitën politike. Krahasari marrë për pas gjithë të fakte që ju përmendni, që përmendëm edhe bët një krahasim pra, ose një shembul konkret, se si do të mund të qëndronin në një hapsirë, në një klasë moshat të ndryshme, njerës e cilët kam përkacit të ndryshme fetare apo etnike, në anën tjetër si shtet thot se thua, në fakt që jemi të rezikuar edhe nga religioni politik apo edhe ekstremi në të shumëten ose në disa raste, dhe kësisoj që farë dhe të është për Kosovën në aspekte të ndryshme se si meret me qështjen e feve, nëse mund të ndryshohi kjo udhëzim administrativ. Serbia nuk mund të akuzoj Kosovën se nuk ju jep të drejta minoriteteve. Ata kanë të drejta më tepër se çdo vend, jo vetëm në Evropë, por në disa shtetet botës. Serbia nuk mund të akuzoj askend, asni leadership, asni klasë politike që ka kaluar deri tash, se sillet me qytetarët e vetë të entitetit etnik që janë pakic, që sillet në mënyrë arrogante. Serbia vetëm në argument tani që e ka në propagandën e vetë, atje ku mund të depërtoj, atje ku nuk në njojnë mirë, ose ku kanë qëllime jo të mira ndaj Kosovës, dalin me kartën e tendencës për shëndrimin e një shteti islamik në zemër të Ballkanit. Dhe mund themi që mund ndikojë ndryshimi i udhëzimit administrativ dhe në aspektin diplomatik? Absolutisht po. Dëshironi të thoni këtë? Absolutisht po. Kjo nuk është dashtë vetë fare. Fillimisht. Fillimisht nuk është dashtë vetë fare. Normalisht nuk përjashtohet debati, nuk përjashtohet edhe bashkëbisedimi, edhe me bashkësit fetare, në këtë rasti vetëm me bashkësin fetare islame, por edhe me bashkësit tjera fetare, sepse nuk është vetëm bashkësia fetare islame në Kosovë që rekruton besimtarët e vetë. Dhe më thonë, gjithë shoqëria është dashtë përfshirë në këtë debat, jo debat në mënyrë fusharake, ose debat për të organizuar debat me njerës që kanë profesionet ndryshme, me analist që kanë background të ndryshme tjera, dhe thojnë se islami nuk mund të mbohet pa u identifiku të rrugës që je pjestari për kacis konfesionali islami. Sa di unë, në rrugën e fundit që kanë borë njerëzit në haqë për të kryjë detyrimin që kanë, në mesin e atyre janë edhe dy njerëz të jetës publike, një deputet i parlamentit Kosovës, cilit nuk i kam pa shenja të haqëut, dhe më thonë këtë që vejën në bikok të bartë. E kam parasysh. Zotri Hasani, sepse jemi një minutat fundit, Kryeministri sot përmendi që pragu mund tjetë 16 vjeqë. A mund tjetë një vajzë e cila, si pas detyrimeve që jep feja, mund të ketë në moshën 14 vjeqare të detyruar të vendosë shamin në këtë rast? Dhe si pas jush, a duhet që ajetë presë diri në moshën 16 vjeqare, nëse mund tjetë sohet kjo, se qëfar tha Kryeministri sot, ku tha du të ketë një prag deri në moshën 16 vjeqare, tutje mund të bartët shamia. Sëpse ka mos përbuti më pas në sasaj se qëfar këtë konfeja dhe qëfar thot, Kryeministri. Logika e thot se deri në moshën 18 vjeqare, fëmiu është nën përkujdesin e prindit ose kujdestarit. 16 vjetë që përmendet diku se vajzat po martohen moshën 16 vjeqare në deklaratën e kryeministrit dhe aludohet se një landë në Gjermani ju paskallon drejtën e votës 16 vjeqarve. Kjo është problematike sepse procesi i formimit dhe i krijimit të bindjeve fetare nuk është proces i përnjëhershëm. A është proces i cili shkon me ngulitjen e bindjeve në mënyrë të ngadalshme dhe nën përkujdesin e mësimeve fetare. Askush nuk po thot që të drejten e bartës e uniformës islame e kanë edhe djemët edhe vajzat të cilat frekuentojnë shkollat fetare.
qoftë fakultetin medresen, qoftë fakultetin e studimeve islame, ose universitetin katolik. Por, ta shëndrojmë në shkollën tash në Laramoni, sepse këtu nuk flitet për shamin. Nuk është fjalla për shamin. Flitet për uniformat, për uniforma, që mund jenë fetare, një muslimane shkojnë, me shamin, një tjetër. Të cilat shkojnë prej shamis e deri te burkat fatkeqe, të cilat japin imazhin e një femre e cila mund duket në rrugët e Kandaharit ose të Teheranit. Zotri Azari, faleminderit që erdhët në Fivesat. Ishte kënaqësi. Edhe për ne. Faleminderit. Biseduam me profesorin e sociologjisë së religjionit, Ismet Hasani. Ismail Hasani, kërkojmë ndjes, ndërsa ne do të ndrojmë informacion dhe do të flasim për dialogun. Është sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, i cili do të pres në selin e organizatës kryeministrin Albin Kurti dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić në takimet të ndara. Takimet është para partë, mbahen me 17 gusht, një dit para ati të radhës ndërmjet Kurtit dhe Vučić në kuadrë të dialogut ndërmjet Kosovës e Serbisë në Bruksel. E pas takimeve me Stoltenberg është para par që të mbahet edhe një konferencë për media për të diskutuar rreth asaj se çfarë është biseduar në ato takime, të cilat pra e ritheksoj se duhet të jenë të ndara, ashtu si që ka njoftuar alianca. Fillimisht do të pres Stoltenberg Vučić, e më pas do të ketë edhe një takim me kryeministrin kosovar Albin Kurti. E kryeministri Albin Kurti është përgjigjur presidentit serb Aleksandar Vučić duke e quajtur si një president të frikës e kërcënimit. Kur ata flasin për vrasje, thot flasin për vete. Duke folur për takimin e ardhshëm që bat me 18 gusht, Kurti ka thënë se formula është e qartë dhe në qendër, procesi duhet të ketë njohjen reciproke. President të frikës e kërcënimit e ka quajtur kryeministri Albin Kurti presidentin serb Aleksandar Vučić. Gjatë qëndrimit në doganat e Kosovës, Kurti u është përgjigjur pretendimeve të Vučićit se Kosova ka plane për likuidimin e serbëve në veri. Kur ata flasin për dhunë, kur ata flasin për vrasje, flasin për vete. Flasin për imagjinatën, mendimet e planet e tyre. Nuk flasin për Republikën tonë. Për Republikën tonë flet Qeveria Republikës Kosovës, flasin institucionet e shtetit tonë. Kurti ka theksuar se është interesuar për dialog në Bruksel, por që varet edhe nga Serbia nëse do të ketë marrëveshje. Interesim që dialogu në Bruksel, bisedimet atje, përveç se të jenë parimore dhe përmbajtësore, në të njëjtën kohë të mos jenë dialog për dialog, po dialog për marrëveshje. Takimi i radhës ndërmjet Kurtit e Vučićit në Bruksel pas një viti vjen me ftesë të Brukselit zyrtar që u përcoll dy liderëve në fillim të këtij muaji. Është nënkryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Enver Hoxhaj, i cili ka komentuar deklaratat e kryeministrit Albin Kurti rreth një lufte të mundshme mes Kosovës dhe Serbisë. Hoxhaj ka thënë se nëse situata është kaq serioze, atëherë pse do duhej kryeministri të shkojë në takimin e 18 gushtit që do të mbahet në Bruksel, e ku do të jetë edhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Nëse situata qenë ka kaq serioze, atëherë do të duhej të mblidhet kuvendi dhe jo të shkojë kryeministri në Bruksel. Nëse ka ndonjë sinjal për situata serioze, Kurti duhet ta njoftojë opozitën dhe partnerët. Nëse nuk është reale mundësia e luftës, atëherë kush investon në Kosovë nëse është gjendje lufte, ka shkruar Hoxhaj në Facebook. Çfarë mund të presim nga takimet e Brukselit që ishte planifikuar një me datën 18, por do të jetë edhe një takim me Stoltenberg gjatë 17 gushtit. Lidhur me këtë do të flasim me Belgzim Kamberi, i cili është nga Instituti Musine Kokolari dhe është drejtë për së drejtë. Me ne, zotri Kamberi, përshëndetje. Zotri Kamberi, nëse po më dëgjën. Nuk e di nëse zotri Kamberi është duke me dëgjuar aktualisht, apo unë kam probleme me dëgjimin të kësaj është duke folër.
do të pres një konfirmim nga regjia që thotë se janë duke e shikuar momentin që të regulojnë pra teknikisht lidhjen e drejtë për drejtë me zotrin Kamberi, që të mos marri minuta më shumë televiziv. Pas pak do të kemi Kamberin drejtë për së drejti, po flasim për një çështje tjetër që ndërlidhet me rastin e Astrid Deharit. Është familja Deharit që kanë kërkuar që të largohet nga rasti i tij prokurori Afrim Shefkiu. Ata thonë se prokurori në fjalë nuk po komunikon me ta dhe nuk ju jep asnjë informacion rreth rastit. E avokati i familjes Deharit, Tom Gashi, ka paraqitur fotografi të reja të Deharit, ku madje pretendon se ai kishte marrë goditje në kokë. Jam bërë gati 6 vite që në rrethona ende të panjohura në burgun e Prizrenit vdiq ish aktivisti Astrid Dehari. Tani familja të ndjerit po kërkon që të largohet nga rasti prokurori Afrim Shefkiu. Nëna Xhemile dhe baba Javneu kanë thënë se kërkesa për përjashtim nga rasti vije për shkak se i njëjti nuk po bën asnjë lloj komunikimi me ta. Për 4 vjet tu e prit, as 4 fjalë si kemi prej atina, se shkosh tu bo, se qysh osht tu kur vepru. Kemi shku edhe një herë me to kemi bisedu, s'na ka dhon kur farsqarimi, nuk na thret kur, nuk bisedon kur, nuk jemi armiq, jemi njerëz që dojmë me zgjidh rastin që na ka ndodhur. Avni Dehari tha se nga fillimi procesi për rastin e Astritit ka qenë manipuluar. Që nga jo kohë, deri sot, as neve si familje, as avokatit, nas një kërkes kur nuk ju ka përgjigjur. Në 10 letra që i drejt, ja ka drejtuar avokati, kanë betur pa përgjigje. E avokati Tom Gashi tha se ekspertiza shtesë vërtetoj manipulimin e provave. A i paraqiti edhe një fotografi para gazetarëve. Në trupin Astrid Deharit janë konstatu plag në form, faktikisht janë konstatu plag të cilat i ngjojnë goditjes me boks dhe kjo është tjetër. Dhe prokurori nuk deklaran, dhe thot nuk deklarohet farin kërkej zyrtarët protokolluar që tiftoj ekspert e mjekësis ligjore, tiftoj ekspert. Astrid Dehari ishte arrestuar në vitin 2016 si i dyshuar për sulmin ndaj ndërtesës së kuvendit të Kosovës, ndërsa vdiq në nëntor të vitit 2016, sa ishte në qendrën e paraburgimit në Prizren. Një person ka vdekur si shkak i infektimit me COVID-19, ndërsa 860 të tjerë kanë rezultuar pozitiv nga 2469 testime të kryera. Kështu ka njoftuar Ministria e Shëndetësisë në raportin e sotëm 24 orësh, teksa ka treguar edhe për brenda një dite se janë vaksinuar vetëm 60 persona, ndërkohë që aktualisht janë 6925 raste aktive me COVID-19. Të hyrat e doganës Kosovës janë duke u rritur. Kështu është thënë sot në një konferencë për media pas takimit që pati drejtori doganës Agron Lugaliu bashkë me kryeministrin Albin Kurti si dhe me ministrin e financave Hekuran Murati. Aty u bëhet ditur edhe se për dy herë gjysmë është rritur vlera konfiskimeve. Kryeministri Albin Kurti në shoqërinë e ministrit të financave Hekuran Murati, në mëngjesin e së premtes ishin musafir të drejtorit të doganës Agron Lugaliu. Pas një takimi ata dolën në një konferencë për medje, ku kryeministri Kurti përgëzoi për punën e bërë në këtë institucion. Kjo erdhi pasi drejtori Lugaliu njoftoi Kurtin e Muratin se janë rritur të hyrat në dogan këtë vit për 14% në krahasim me vitin që lan pas. Tani për tani po mbledhim ofër 14% më shumë se sa viti i kaluar. Kjo kur kemi parasysh se viti i kaluar ka qenë njerëz zakonisht pozitiv në 30 krahasim me vitet parapake. Gjithashtu i kemi njoftuar kryeministrin edhe për rezultatet që kemi në mbrojtjen e shoqërisë. E Kurti tregoi se edhe këtë vit pati rritje të konfiskimeve e sekuestrimeve. Përderisa në vitin e kaluar kemi pasur konfiskime e sekuestrime në përmasën prej 2 milion euro, në të njëjtën periudhë si vjet kemi 5 milion euro. Pra, dy herë gjysmë është rritur konfiskimi e sekuestrimi për periudhën e njëjtë në këtë vit krahasuar me vitin e kaluar.
Ndërsa Ministri i Financave, Ekuran Murati, teksa foli për arritjet në kapjen e produkteve të kontrabanduara, patje dhe disa fjalë për qeverisjet e kaluara. Tashmë zënjet e produkteve të kontrabanduara, kapjet e tyre, sekuestrimet, konfiskimet janë bërë çështje pothuajse e përditshme për derisa të kaluarën rrallëherë është dëgjuar për to. Kjo është mesazh për ata që provojnë me bë kontraband, është mesazh që tashmë nuk është e mundshme një gjë tillë dhe u kushton shumë më shtrejt se sa të kalojnë nëpër kanalet zyrtare. Murati u pyet nga gazetarët edhe për çështjen e projektligjit për pagën minimale. Për çka tha se shpreson që me rikthimin e punës së kuvendit për sesionin vjeshtor, do të kalohet edhe projektligjet e tjera. Njërin nga operacionet do të flasim për rinin, është dita ndërkombëtare e të rinjve që është shënuar sot edhe në vendin tonë me disa aktivitete simbolike e me motën kur bëhet të mirë. Në sheshu vendosën disa valigje, helmeta, mantila të barë dhe flamojnë të komunitetit LGBT e për simbolikën e tyre folën organizatorët e ngjarjes. Kur bëhet mirë është motoja në të cilin u shënua dita ndërkombëtare e të rinjve. Me këtë rast në sheshin Nën Tereza në Prishtinë, u vendosën disa valigje që mbanin emrat e personave që ikën nga Kosova. Në to ishte vendosur edhe një kat përmes të cilit do të mund të lexohen historitë e të rinjëve të Kosovës. Në përshesh, u vendosën helmeta, mantil të bardhë e flamoj të komunitetit LGBT. Se cila valigje e ka një histori mbrapa, kemi vendu mantila të bardhë që të regon për mjek që jënë të ilonë Kosovën, përshka këse nuk i kanë mundësit e duhura për punësim. Kemi vendos flamur të Pride që të regon për komunitetin LGBTI cilët nuk i kanë edhe nuk ju respektuan drejtat bazike. Po ashtu kemi vendos edhe helmetat punëtorve që të regon një që edhe punëtorët jënë të ilonë Kosovën, edhe ka simbolika tjera. Këti aktiviteti u bashkua edhe një shqiptare nga Suhareka e që jeton në Gjermani. Ata nuk kanë vend pune, në spital s'pranohen, juristi s'pranohet, e lojnë venin e Kosovës që s'kanë vend pune, s'ka firma, s'ka fabrika, që kjo është, në bëgjitha. Edhe Kuvendi i Kosovës mbajti një aktivitet me rastin e ditës ndërkombëtare të rinjve, e ku grupi të deputeteve të rinj u drejtua kryeministri Albin Kurti. Po ashtu, në Kuvend u hap edhe panajiri i iniciativave rinore. Dita ndërkombëtare e të rinjve, pa dyshim i gjenë të rinj, ndoshta jo në momentin më të mirë të tyre. Ata pra si pas edhe simbolikave që i kam bërë në sheshet e krye qytetit, janë të shumta faktet të cilat bëjnë që rinia të mos jetë më së miri e pozicionuar në vendin tonë. Një konfirmim e jep regjia e kemi zotrin Kamberi drejt për së drejti. Përshëndetje, sërish zotri Kamberi, pak më herët kishim disa probleme teknike, e çështja që desha të bisedoj me ju është ajo e dialogu. Tashmë janë dy takime që do t'i ketë kryeministri Kurti, me datën 17 do të atakoj shefin e NATO-s Jens Stoltenberg, e me 18 do t'jetë pikrisht pra në tavolinën e bisedoj. Dimeve nëse palët do të ulen në së bashku me ndërmjetësimin e BE-s. Çfarë prisni ju nga këto dy takime? Po flasim fillimisht me atë të Stoltenberg. Po përshëndetje, natyrisht që të dy takimet janë të ndërlidhura njëra me tjetrën, sepse veçanërisht në ndritën e përshkallëzimit të situatës në veri të Kosovës gjatë ditëve të fundit. Dhe në këtë drejtim, atëherë natyrisht se NATO-ja e ka një rol të jashtë rëndësishëm në situatën e përshkallëzimit të sigurisë në veri të Kosovës, prandaj edhe ka logjik që në kuadër të takimit të dialogut të Bruxellit, ai të paraprihet me takimin, domethënë me NATO-n, e cila realisht është forca e vetme, e cila mund të, jo vetëm që e ka kompetencë, por edhe mund të kërruaj situatën që të mos përshkallëzohet. Dhe në këtë drejtim, do të thoja që edhe dialogu, edhe takimi Kurti Vučić, të thot, bëhet në dritën e situatës të përshkallëzuar, dhe çështja e sigurisë, natyrisht, do të jetë një nga temat më të rëndësishme
edhe të kësaj vizitës të zotit të kryeministit Kosovës në Bruxelles. A presni, zotri Gamberi, që të arjet një pajtueshmëri ndërmjet dy shteteve gjatë takimit në Bruxelles që do të kenë, pikrisht fillimisht për t'i ulur të tensione që ishin me 31 koreke një gusht në pikat veriore të vendit, ku pati edhe blokada? Jo, nuk jam shumë optimist, unë mendoj që takimi do të shënohet faktikisht në një situatë të tensioneve, do thotë për shkak të dy arsye. Para është që situata në teren do thotë dallon shumë nga ajo që po paraqitet që faktikisht në dialog, sepse në një rënan thuhet që ka përparim në dialog, por nëse e shohim situatën në teren, edhe veçanërisht në veri të vendit, atëherë shihet që ka përshkallëzim të situatës. Dhe në anën tjetër është edhe diskursi, do me thonë, të cilët po e mbajnë, do thotë edhe pala kosovare dhe pala sërbe, cilë do thotë është radikalizuar kohëve fundit. Dhe në këtë drejtim, këtë dialog, këtë takim, Kurti Vučić duket ma shumë si një përpjekje për të krijuar një përshtypje që me gjitha të dialogu po funksionon, edhe mund të ketë rezultate, por nga anën tjetër po e shohim që edhe vetë dialogu po ngjecë, pra jo vetëm në zbatimin e marveshjeve para prake, si që ajo për veriun për energjien në veri, ku vesh një tashmë po paraqiten problemet e para në zbatimin në asoj marveshjes, por në anën tjetër kjo është, do thotë edhe situata që si që thash në teren, edhe retorika zyrtare, do thotë në Prishtinë edhe në Beograd kove të fundit, pra të regon një shpërfusje të madhe midis asoj që po paraqitet të dëshmojt që dialogu po funksionon edhe është në rrugë të mirë dhe asaj e cila po ndodhë faktikisht në teren. Kryeministri Kurti... Personalisht nuk jam shumë optimist nga këtë takim. Zotri Gamberi, Kryeministri Kurti disa herë përmendi që mund kishte përshkallëzim situatës në veri të kësa ishte afërsi pra të datës një gusht kur u deshën ato vendime të fillojnë së zbatuari, ato u shtynë, por në anën tjetër, kryeministri po përmend edhe luftë, ose mundësi për një gjëtë të tilë, ju si e shini këtë qështje. Në teren i bët disa krasime se si jemi dhe në anën tjetër se që farë po thuët, por a ka gjasa që mund të ketë luftë, ashtu si që ka përmendur kryeministri edhe në përmediat ndërkomtare? Pa e para është e vërtet, dhe e vërtet do të ishte naivitet që të mos parashijet mundësia dhe të një përshkallëzimit të situatës së sigurisë në veri. Kjo, në kuptimin gjeopolitik, përshkak që natyrisht që Rusijës do t'i konvenonte një tension i situatës në Balkan në raport me përëndimin, edhe në këtë drejtim ajo do t'i rris presionin ndaj Serbisë, të thëtë, për të tensionuar situatën, dhe nga ana tjetër për shkak të elementeve të ndryshme në teren, të themi kështu jo institucionale, të cilët mund të përdoren për të përshkallëzuar situatën. E do thotë që rreziku për përshkallëzim ekziston. Në anën tjetër, ajo që do të duket është që Beogradi zyrtar dhe presidenti Vučić nuk është që kanë shumë interes për të marrë fajin për përshkallëzimin e situatës. Pra, ata do t'ju pëlqente faktikisht Beogradi zyrtar që fajtori për përshkallëzimin e situatës të bëhet qeveria Kosovës, të bëhet Prishtina. Dhe në këtë drejtim pra jemi në një situatë ku ka më shumë përpjekje për t'ja lënë fajin njëri tjetër se kush po e përshkallëzon situatën. Kjo krejt për të ripozicionuar në dialogun Kosovë-Serbinë. Dhe kjo situatë, zotri Gamberi, nuk do të zgjasë dhe shumë shpejt do të vje data një shtator, atërë si që është zotuar qeveria, do të mund të nëtëj sërish pra që të ketë zbatim të atyre të vendimeve, si pas ju shtila do të ishte zgjidhja më e mirë në këtë mes? Pikrish për shkak që situata është tensionuar, ne kemi parë këtë dytit të fundit, duket një takim me disë përfajsusit të qeverisë djelmane për dialogën zotin Sarazin dhe zotit Escobar, përfaqësuesit amerikan. Pra duket që ka një përpjekje për të harmonizuar në kuptimin transatlantik, e veçanërisht midis Gjermanisë dhe Amerikës, në kuptim të çështjes së dialogut në përgjithësi, po veçanërisht në kuptimin e çështjeve të sigurisë në përgjithësi në Ballkan, e sidomos në veri të Kosovës. Pra krejt këto elementet flasin që megjithatë jemi në një situatë udhkryqi, dhe që prandaj ky takimi Kurti Vučić do të jetë një përpjekje për ta
dhe përshkallëzuar, përsa çështjen e sigurisë, për ta krijuar një përshtypje që megjithatë siguria është në nivel dhe që ka mundësi që të përparohet në dialog ashtu siç po e kërkon bashkësia ndërkombëtare e veçanërisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës, siç e pam me deklaratën e fundit të ambasadorit amerikan në Beograd, zoti Christopher Hill. Zoti Gamberi, në teatër ajo që e thatë edhe ju është që në teren megjithatë kalendari po ec dhe gjendja domethënë e sigurisë mbetet mjaft e prishtë. Dhe në këtë drejtim, megjithatë kisha thonë që dialogu është në krizë të thellë dhe çdo herë më shumë në krizë, e mbase do të shohim nëse ai dialog vërtet do të përqetësohet edhe më shumë për t'ia hapur një mundësi një procesi të ri politik negociatësh, apo edhe do të mund të nxirret nga kjo situatë me ndonjë marrëveshje të re, megjithatë e cila po shihet që këto marrëveshje që po arrijnë pak mund të ketë shpresë edhe për një marrëveshje të re. Zotri Gamberi, do t'ju falenderoj për kohën. Faleminderit shumë. Biseduam me Belgzim Kamberin me disa problemet vogla teknike, sepse pamja ti nuk ishte në nivelin e duhur, por si do qovë zëri u dëgjua. Këto e përmbyllim Five, në bashkë dhe takojemi të në duke njësër nga ora 17:30, vizitojeni tukajgjini.com. Mirëmbeqi.